de tunit. Hei, hei, tani jemi në plazh, ju hapat tek hoteli, por nuk e se ju fola shumë, sepse po bëheshim gati që të dilnim sa më shpejt, tani është ora 1 edhe ju tregova pak a shumë vendin tonë këtu. Kemi kalat afër, kemi një kalat, pasaj kalaja tjetër është tek në te bregu tjetër. Po shumë shumë bukur, shumë qetë, s'ka muzikë, mund të flas. Relax, ti është bëra gabim që s'mora liber, harova dhe nxora një liber, atë fillon me ne, po nuk e mora, harova. Edhe tani, po shihe rrezet e diellit, edhe drekën ne kemi të përfshirë tek hoteli, por themi që ta ham këtu tek këto restorantet, sepse kemi hotelin 10 minuta në këmbë. Edhe tham, mi që jemi ditën e parë dhe ta hapim sezone me një drekë të mirë dhe unë dua që ta hasup sepse kam qenë shumë pa qef gjithë avionin, prandaj nuk ose kam filmuar shumë sepse kisha dhimbje barku, dhimbje veshke, kam pirë vetëm ilaçe. E kjo ka qenë eksperienca e tmerrshme, u smura pa ardhur akoma, por sot jam zgjuar shumë mirë. Piva një okë në mëngjes, morëm disa gjëra tek marketi, çmimet janë shumë të lira. Ai ca kemi parë, mëngjesin e konsumuam tek hoteli, sepse kemi të përfshirë mëngjes, drek edhe darë. Edhe shumë mirë si paket, kemi qef që nesër të shkojmë në Barcelona, dhe shohim si të nëmbaj dhe koha. Tani këtu është 25 gradë, ujë është akull i ftohtë, edhe ja, pori. Tani ullëm për drek, si që thash nuk i këm tek hoteli që të hanim atje, dhe për osita pa e a... Sa po uquam edhe ushimi ishte shumë i mirë, më ngrëm aty buzdetit, unë mora paeja, kushton të 13 euro, morëm e ndoj një pije, edhe tani do ikim pak të stacioni autobusave dhe do pyesim për nesër, sepse duam që nesër të ikim në Barcelona, se prandaj e premë shumë Costa Brava, që të shikonim në Barcelona, në 2-1 edhe plajsh, po edhe pak qytetërim spanyol. Edhe tani unë gro go gja, se më fëtidim ishte pak fëtot, tani është fix për të putur në det. Edhe ka marrë pak në gjyrë, jo shumë, do doja më shumë, po dita e parë është sot. Dhe shazlona dhe qadra, ja ku i keni dhe qmimi, këtu të tabela mund t'i shikone. Tek doma hotelit, vesha këtë kostumin e bardhë dhe rrobat e banjos, nuk i hoqa, edhe dhe ju tregoj dhe pak hotelin, sepse është shumë cute, edhe ka edhe pishin, edhe si spa, shumë lezeqa. Ja, hoteli është Hotel La Palmera, shikoni sa cute që është, edhe njerëzit që po më shohin mua. Njerda të këdoma, vesha këto pantalonat nga Rihoas, janë të shkurtra, këtë bati nga Kapshi, shumë bukur nga mbrapa, me që është mbas dite, do shkojnë të këplajji, do bëjnë një shëtitje, të kalaja, edhe tash, do bëjnë një foto të bukur, vendosa kapelen, është i thjesht, tualet për plajsh, thjesht kam vendosë shkëllques. El son de Cuba traigo jo, apurense que el son llegó, el son de Cuba. El son de Cuba traigo yo,
porque la fiesta ya empezó. La fiesta sigue toda la noche con este ritmo tan especial. La gente baila, la gente goza con esa música original. El son... Mora da colore custonte 3 euro. Shikoni sa bukur, plot full barda. Gia sino per film, lei che mi cacciava. Imia, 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 imia. Tani erdhëm tek pjesa e kalas, pas ka dhe disa varka të vogla, dhe do ngjisim ato shkallët që të shikojmë gjithë detin nga tularët. Dhe ja, çfarë pamje kishte mbrapa kalas, janë dhe shkallët për të ngjitur lart, por s'kena energji. Mirë mëngjes nga dita tjetër, gati për Barcelona. Brace, po vim të këtu. Erdhëm këtu tek stacioni, e prem dije biletën, sepse sot ka super, super shumë njerëz. Prandaj, në qofse vini në Costa Brava, ju sugjeroj që ta prisni biletën një ditë më përpara. Leta kushtonte 11.000 lek vajtje dhe vajtje arde vinte 22 euro. Shumë shumë mirë që të vemi në Barcelona, ta shikojmë, është gati një orë larë. Në qofë se merë një taksi ju vete edhe më shumë se 100 euro, kurse këshu vete shumë mirë dhe është. Shumë, janë shumë autobuzat më dhenjë, edhe shpresoj që mos ta humbasim se ka 2-3 stacione, dhe të zbresim në stacionin e duhur ku është më afër qendrës së Barcelonas. Dhe arrito në Barcelonë, udhëtimi është shumë shumë komod, autobuza. Plus është shumë shumë i shpejt, arritëm për një orë edhe jemi dhe shumë afër të letë stacionin që është 15 minuta në këmbë nga Sagrada Familia, që janë shumë kurioze ta shikoj sepse është vepra kryesore e Gaudit këtu në Spanjë. Arritëm! Tani po hym te dyqani Barcelonas. Arritëm dhe tek Casa Mila, që nga shumë cute edhe ka shumë shumë njerëz, po këto nuk i shikoni kur. Edhe aty është rruga me dyqanet, polica pa fund. Ja si është. Ja si që nga brënda, por nuk kemi ndërmend që të presim biletë, sepse ishte rradha shumë shumë e madhe. Tani ulëm në një lokal, jemi afër Casa Batlló dhe nuk është fare ashtu si unë kisha pritshmëri se ishte në foto, në internet duke shumë shumë e bukur në ngjyra me kështu, po doja të tregoj dhe më zhgënjeu në fakt se pritja diçka wow. Edhe po pimi lën portokalli, unë do të ndryshoj edhe fustanin. Tani do hym te Zara. Roundi 2. Hëmëja. Si që nga hëmëja. Wow, sa e për.
dhe nga Hëmëja, Ulodha, këtu bleva diçka të vogël tek Zara, dy kanat tjere dhe një palvat shumë të bukur. Zara ishte pak më lirë se në Shqipëri, dhe vatët bijuterit ishin më lirë. Vatët që mora unë ishin 12 euro, edhe dy va tregoj tek hoteli ose në shtëpi kujtari. Nuk kam fare vënë në valizhe, që kështu do t'i ngucë, edhe mezi do t'i ngucë. Dhe për ballë kam Bershkën, duhet të hy po qetësohem një herë këtu te stoli, sepse jam djegur. A them në shtëpi historim pse u do gjatë, sepse siç u thash, deti ishte i ftohtë, ishte goxha ftohtë, nuk ma mbushte mendja se do ishte ngrohtë, do ishte diell edhe puthi diellin për qafoj, ta hajde, paska dal kjo. A dhe ky është i famshmi Park Güell, që biletat janë shitur. Nuk mund ta shikojmë dot, sa vajtëm atje thanë që nuk ka asnjë bilet as online, as që ti merje aty fizikisht. Për gjithë fundjavën të shtunë dhe të dielën, edhe është goxha i lezetshëm. Nuk ose është ndonjë gjë wow, ndoshta unë po shikoj nga jashtë në muret, edhe tani po bisi ajo dhe ilpra që nuk i ka perush dhe thot, si janë për mua, lërti ma e dikush tjetër, edhe po nisë shiu dhe po temi shala nisë shiu që të dalin të gjitha ata aty që vajten, sa aty nuk ka stre, se po talem, në qofë se ju bie mundësia, të jeni në Barcelon, ju bie rruga këtej, unë ju sugjeroj që ta vizitoni, se është një nga vendet më të bukra në Barcelon, edhe pse Rea nuk e pa, por prap do jemi ditën e fundit, që do vim prap të hënën, po prap nuk besoj ta shikojmë, sepse ja, po ja nxjerrim lezetin. Taksinë morëm poshtë, ku ishim qëpar, që ishte edhe ajo Mila, këto të tjera, dhe na ka vajtur që këtu dera tje 25 euro, kushton goxha, sepse 7 euro ishte vetëm taksa. Ose na e kam futur ne ata, ose nuk e di kush jeton në Spanjë, Barcelonë, na e shpjegoj këtë 7 euroshin, edhe porim, tani, po qetësohemi. Jemi lodhur shumë. Në orën 9 kemi dhe autobusin për tek Costa Brava të hoteli jonë, që është gati një orë dhe aty rrugë. Mëngjes nga dita tjetër, u bëra gati, dje nuk ju hapa se erdhëm shumë vonë në hotel, edhe veshja ime, veshja një farroba bikini, që i ka marrë te Kapshi, edhe këto ishin portokalli, këto ishin lila, por nuk e dija që ndryshonin, dhe jam lyrë me krem dhe ka ndryshuar qitë ngjyra, ndoshta ndryshon që e kisha lëkurën me krem dhe besoj se kur të futem në det do ndryshoj edhe më shumë ngjyra dhe jam shumë kurioze. Gjithashtu bleva edhe këta vathë dihet tek Zara, 12 euro që janë shumë të bukur. Edhe këtu u bëra gati, këtu kisha make-up-et e mia, kam vendosur atë se po fën një shile, por e kam marr andej që e rimar me vete për në plazh e riaplikoj. Këtu kam vendosur balmin e gjikut për të hequr make-upin e këto janë edhe make-upet që mora në plazh plotka. Edhe ky është kremi që po përdor, është ky hidratusi që është edhe mes BF50 dhe kam vendosur vetëm në fytyrë. Dhe unë jam skuqër se ditën e parë unë nuk besova se kishte rreze dielli, ishte ftohtë dhe thash nuk do më gjej asgjë, nuk vendosa fare krem përveç tek pjesa këtu e këmbëve që këtu jam me bardh. Pastaj në çdo pjesë të trupit jam skuqur. Tani më ka ikur skuqja se është dita e treta e dytë. Edhe se po fën e altruistët e kam vendosur këtu, po ju mos bëni si mua, aplikoni direkt në shtëpi siç kam bërë unë sot që e aplikova. Dhe kur dikë te plazhe, jo të rri unë të mendohem jo ka rreze, jo s'ka rreze. Gjithashtu kam bler për After Sun, kam marr këtë që është Sprite, është shumë i mirë dhe vas sugjeroj, ato të kuqen e heq, plus që ju letë son edhe dhimbjet nga djegja e lëkurës. Bërë një screenshot sepse është vërtet shumë i mirë dhe këtu e bleva kushton të 10 euro. Unë në fakt bleva dhe një tjetër që është këtë gjeli, këtë e mora ditën e parë, këtë nuk të mora në farmaci, por sa të tjetër mund të gjeni në farmaci. Kë është një ta firmë, këtë vjen si gjel, këtë ishte dikute 6.ca euro, kërse këtë është 10 euro. Edhe këtë nuk vea sugjeroj. I mirë është, për shkoni sa e kam përdorë,
për ditën e parë që u dorëgjëm në darë, plem këtë, okej, më shpëtoj deri diku, po kjo është super. Qose i shikoni të dy në raft, mos e kurseni atë 4 euro më shumë, merrni këtë, thjesht e aplikoni kështu, është me aloe vera 98% më duket ishte, po 98% dhe është shumë shumë mirë, ju a sugjeroj që ta blini, ose ta blini para, në që ose keni fëmi njerë, po që s'ka siklet më të keq, ose dhe të rritur, se dhe të rriturit nuk pyesin për tjeke, e provova vetë, është shumë i mirë. Kurse për SPF, kam këtë, plus edhe këtë që kjo më kanë dëruar, sepse fondatinën kote mora nuk e kam përdorur asnjëherë. Kam përdorur vetëm këtë që ka dhe fondatinë, plus është edhe SPF 50, edhe aty në kamër duke, pak e kuqe, por si janë fare, kam vendos blush në fityrën, e kam ruajtur shumë mirë, por mirë dërishe që të ruaj edhe trupin. Këtu kam vendosur kremin e trupit, po, ja, nuk marrë vesh, sot do marrë vesh, ditën e tretë që e pasova keq. Ju mos bëni si mua. Se tani po shikoj rrobat e banjës, se shikoni si janë bërë, as nuk po e kuptoj fare çfarë ndikon. Nga lila u bën roz, plus edhe kjo nga portokalli u bë verd. Dhe nuk e kuptoj, ndoshta që kanë veshur këto pantallona, nuk e di fare çfarë ndikon ose nga prekjet. Po, ja. Si që shikoni, po bëhet e verdhë. Interesante. Do i verë, se më gjanë vetja se seren, me ndosë edhe këta vathët. Bleva dhe dy kanat tjera, po unë i mora masa se, kam harua që jam shëndoshur. Ose besoj se ndikon nga rezet e djedit, se kam hapur këtu balkonin. Se kur dola tani u bë portokalli, i kuaj e verdha pak. Nejse, dërë në fund të vlogut, ne do të amarin vesh misterin tim të robave të panjos. Outfit of the day, pantallona të bardha, një këmish blu fiksi për në plazh, një kapele, shapkat e hëmës që janë shumë shumë të rehatshme, janë këto, janë dhe shumë të bukra, ju a sugjeroj për 30.000 lek të hëmëja, i visht një plazh, i visht një për shef, pas dite, janë të kombinushme, edhe vendosë edhe një çantë kashte, kapele dhe mendoj se jam shumë e përshtatshme sot për të bajtur. Përshtatshme se do vemi në një fshat që quhet Tosa de Mar, edhe është kështu i bardhë, është pak vintage, i vjetër, edhe të bëjmë një foto të lezetshme. Edhe tani po dalim. Hipëm të në autobus, bileta ishte shumë mirë, 5 euro vajtje ardhje dhe orari mund të vije dhe të ikje kur të doje. Ky vendi është gati 30 minuta larg, edhe besoj se është më bukur se e pash pak në foto. Ja dhe mëngjesi, sepse sa po harritëm, këtu mora një cappuccino, edhe mora edhe këtë tost. Tosti që nga shumë shumë i mirë është me hummus banxhari, me avokado, me rukola dhe është pak si me shumë kripa pikant, di si ta shpjegoj, por më pëlqen, do ju atregoj të vëndi këtu edhe emrin, që në qovë se bini në Tosat e Mar, pse jo të kaloni se dhe qmimet ishin shumë të mira. Anisa po bleva këtë sanduicin me krudo të ky vendi këtu që është sheshi Spanja, edhe kishte shumë shumë njerëz, edhe mora dhe unë, kushtonte gati 6.7 euro, 6.95 euro. Ky sanduiçi me krudo që nga shumë shumë i mirë dhe nëse ju sugjeroj Tosa de Mar që nga më i bukur se vendi jon. Ne un jam tek Lore de Mar, po këtu është më bukur. Nëse ju vëmë mundësia, nëse zgjidhni hotelin Tosa de Mar, ju super sugjeroj. 20 minuta larg,
Ka shumë bukur. Ka edhe kala që do ta tregoj tani. Ja dhe kala ja. Dhe shikoni këtu poshtë dëti. Ne jemi si për kalas dhe shikoni çfarë pamje e bukur. Fix sikur jam në Spanjë dhe në të vërtet në Spanjë jam, po më duket si në për filma, po më duket si jo reale. Në vetë, po më pëlqen shumë, jam shumë e lumtur. Oh, sa bukur. Koni sa bukur që është. E tani si shqiptarë do vjedhim dy kumbulla. Ja e gjetëm dhe të dashurën e Frank Sinatras. A dhe Ava Gardner, që ka qenë dhe aktore që ka luajtur këtu, ja ku është. Tani undrova, vesha këtë fustanin e bardhë që e ka marrë tek Zafuli me kapelen, çantën, duke më bukur se bëra një video dhe disa foto shumë të bukura dhe ju sugjeroj që kalanta bëni nëse vini një ditë sepse nuk ka fund. Tani po të presim poshtë edhe kemi parë një breg që është në anë të kalas që është shumë i bukur edhe vinin të gjithë njerëzit për turizëm e pash që në Shqipëri. Edhe thash ta shikojmë edhe të vëmë, të lahemi aty, se rrobat e banjos i kemi veshur. Edhe ta ham dhe drekën, por drekën besoj se do ta ham pas plazhit. Dëgjoni edhe pak. Sa bukur, edhe zhurma. Shumë bukur. Tu që nga dhe një lokal dhe vin ka erë la fruta deti, makarona, por ne hëngrëm atë sanduicin. Ishte shumë i mirë dhe ishishëm i kripur, krudoja, buka. Çdo gjë 10 nga 10. Dhe shikoni si duket, këtej është pjesa e fshatit dhe janë të gjitha ndërtesat e bardha, kurse këtu në kala janë kafe. Ja dhe poshtë shkëmbi dhe deti. Natyr, lule. Dhe për plazh duhet të hysh te kjo gjë e vogël këtu që të çon tek plazhi. Ja dhe plazhi. Dhe shikoni këto lokalet. E kaluam ato tunelin e vogël, pak e vështirë, po ja, s'ka dhe pjesa tjetër e kalas. Tani do marrim ndonjë pije të ftohtë se kemi shumë afër atë plazhin edhe ja marketi. Dhe morëm Red Bull të ftohtë. Tani sa po ullëm këtu tek plazhi, edhe që nga shumë bukur, shumë qetë, edhe ja dhe rrobat e mia të banjos, që janë bërë, nuk e di, sikur janë larë dhe lavatrice dhe ju ka dalë ngjyra. Nuk janë futur akoma në detë që të shikojnë nëse do ndryshojnë dhe një gjë, dhe vathë do t'i hecë që i ka me merak, se më pëlqyen shumë, edhe mendoj se më shkojnë shumë edhe me veshje, duke më si siren, edhe këto janë dy ngjyrë që janë bërë me ujra kështu, shumë lezeqëm. Edhe po shijojmë këtë, po vetë ora 3, nuk e din që a ora do ikim të hoteli jonë, të qytesa jonë. Po besoj në ora 7, sepse do ham dhe drekën këtu. Në shumë bukur, nuk e si po ju filmoj shumë, sepse këtu bëjmë plazh edhe pak shumë. Se s'dua ta them se mos më dëgjon ndonjëse. Zakonisht, dhe me thënë ka shumë njerëz që kanë dalë ashtu, dhe unë ndihem pak në siklet. Okej. Okay. Unë nga policani, ndihem goxha jo pak, po çfarë të bëjmë, kështu është shumë i bukur dhe ju sugjeroj që të vini. Futa në det edhe sekreti ishte që rrobat e banjos u kthyen përsëri në ngjyrën që ishin në fillim fare. Tani po fshihem, edhe do qetësohemi pak, edhe pastaj do ikim që të ham drekën. Uji ishte shumë i ngrohtë. Dhe është goxha ngrohtë, thjesht shumë po mbrohem shumë se po thot tani. Se u dogja herën e parë, edhe se ku më ka marrë më shumë dielli, domethënë është bërë në ngjyrë kafe,
ka shumë erë që kështu nuk e si po flasë shumë. Perdiendo 50 de otra manera. Ella. Habla. Campana. Campana. Dhe drekën tek Pikola Nostra, shumë i mirë dhe ishte i vetmi tretim sak lokal që shërbente restoran, sepse në dy të tjerë që ulëm than që jemi mbyllur nga ora 4 deri në 7 dhe nuk kishim pohanin bukur kuam dhe pam që edhe të tjerat po mbylleshin dhe nuk shërbenin pjesën e menus. Mi që gjetëm këtë. Edhe tani do bëjmë një xhiro të vogël. Edhe pastaj do marrim autobusin që të shkojmë në qytetin tonë. Ço do ta bëjmë? Ktu është shumë bukur, 10 nga 10, më super pëlqen. Ja dhe sapun artizanal. Edhe tani dolëm poshtë Kalas, atje lart ishim. Shikoni sa e bukur. Kurse ky është një plazh që këtu është publiku i gjerë. Traigo yo porque la fiesta ya empezó. Ya empezamos a fiesta mamita, ven ven y juntos vamos a bailar. La fiesta sigue toda la noche, ven ven y juntos vamos a gozar. Y yo le traigo mi son son. Anda, si es la verdad. Y yo le traigo mi son son. Erdhëm tek stacioni autobusave, këtu te Tosa de Mar dhe do marrim autobusin për tek Lore de Mar. Me këto emrat jam mësuam. Eksperienca ishte shumë e bukur, më super pëlqeu Tosa de Mar. Ju thash, nëse ju pia mundësia të zgjidhni hotelin, ju sugjeroj këtë të Tosa de Mar ta merrni, sepse është vërtet i bukur. Erdhëm dhe nga plazhi, nga Tosa de Mar, edhe tani u vesha. Edhe veshja ime për sot e thjesht, jeanse, një kanatier e vesh, këtë jelekun, flokët i kam kapur sepse i lava dhe i kam skandal, edhe këta vathët që bleva te Tosa de Mar t'i kem kujtim, bëra pak make-up, doli gojja i bukur dhe dëgjoni gjithë këta zoq. Edhe tani do dalim. Kemi orarin e darkës, nga ora 7:30 deri në orën 9:30, në ora 8:30 dhe këtu erret shumë vonë. Në orën 9:30 dhe 10 është errur tamam, në 10 në fakt. Jo si në Shqipëri që nisi erret në 8. Këtu 9:30 është akoma ditë. Ka shumë qejf se shfrytëzojmë ditën. Këtu Lore de Mar të dielën është hapërisht mbyllur, markete këto, kurse te Tosa de Mar ishin hapur dhe unë ju bëra këto emrat shumë fikse për spanjolle për të ditë këtu në Spanjë. Erdhëm poshtë restoranti, karkaleca, gjëra shumë të mira, plus ka dhe plot ushqime të tjera, po unë hëngra shumë në drek edhe nuk është se kam shumë oreks. Thank you.